Ambasadori amerikan në Tiranë Aleksandër Arvizu ka evituar deklarata direkte për tensionin që shoqëroi konferencën e përbashkët për shtyp mes kryeministrit shqiptar dhe atij serb, por vizitës e Edi Ramës në Beograd i ka vënë një emër, duke çmuar si historike. Tashmë sipas kryediplomatit, palët kanë për detyrë të ndërtojnë mbi themelet që u hodhën në takimin e Beogradit dhe një urë e rëndësishme do të ishte vizita vitin e ardhshëm e kryeministrit serb në Tiranë. Nga perspektiva e shteteve të bashkuara të Amerikës, kjo vizit ka qenë shumë e rëndësishme. Do t'ja lë qeverisë shqiptare dhe asaj serbe që të adresoj pikat e tyre specifike. Për shtetet e bashkuara të Amerikës, kjo ishte një vizit domethënse, si kundër e përshkruat ju, historike. Dhe unë bje dakord me këtë karakterizim të saj. Një periudhë 68 vjeçare është e gjatë në mënyrë që drejtuesit e zgjedhur të dy vendeve fqinje të mund të takohen, duke shpresuar që të dyja vende do të mund të ndërtojnë mbi këtë vizitë. Është rëndësishme që të ndërtohet mbi disa hapa, si marrëveshjet që u nënshkruan për shkëmbimet mes të rinjve. Le të shpresojmë që ata do të punojnë me njëri-tjetrin. Në vitin 2015 do të jetë Vučić që do të vizitojë Shqipërinë. Kjo do të jetë pozitive për të dy vendet, për rajonin dhe për të gjithë Evropën, për të qenë sinqert. Deklaratat ambasadori amerikan në Tiranë i bëri pas një takimi me avokatin e popullit, Igli Totozani. Ky i fundi duket se i ka shprehur ambasadorit shqetësimin për ndryshimet që ka propozuar qeveria në ligjin për avokatin e popullit, pasi Arvizu këmbgulli në rëndësinë që ekzekutivi dhe avokati i popullit të punojnë për krah njëri-tjetrit. Mua më duket se për këtë institucion një çelës i rëndësishëm është që të mund të punojë për krah qeverisë. Është një trup më vete, një institucion i pavarur nuk është pjesë e qeverisë, por kjo nuk do të thotë se nuk mund të punojë për krah saj.